10 milion turistë që vizituan vendin tonë për gjatë 2023-shit patën ndikimin e tyre në sektorin e turizmit. Vendi ynë regjistroi një rekord historik në këtë aspekt, duke nisur nga plazhet me ujëra të kristalte deri tek bukuria dhe magjia e Alpeve. Shqipëria u bë kryefjalë mediave prestigjioze botërore duke u renditur si një nga destinacionet më të lira dhe ekonomike të kontinentit. Rritja e numrit të vizitorëve për gjatë vitit 2023 pati edhe në institucione trashëgimisë kulturore dhe monumente, madje duke tejkaluar edhe rekordin e vitit 2000 19. Në vitin që lan pas, 1.5815 persona vizituan këto objekte të kulturës ose 46% më shumë se në vitin 2022. Të ardhurat nga biletat në institucione dhe qendrat e trashëgimisë kulturore njohen po ashtu rritje të ndjeshme, 43.22% më shumë se vitin 2022 dhe 133.92% më shumë se vitin 2021, rezultojnë të ardhurat e mbledhura në vitin 2023 nga biletat në institucione, parqe arkeologjike, kala e monumente kulture. Numri i lartë i turistëve që vizituan vendin tonë u reflektua edhe në kalanë Rozafa në Shkodër që shënoi një numër rekord vizitorësh. Nga 1 janari deri më 31 dhjetor 2023, Rozafati u vizitua nga 125.737 turistë vendase të huaj, ndërsa gjatë vitit 2022 nga 94.260 vizitor. Krahasuar me atë vit, Kalaja u vizitua nga 31.447 persona më shumë. Rritje të numrit të vizitorëve pati edhe Kalaja Lezhës. Nga dita pare vitit 2023 deri në fundin e tij, ajo regjistroi 4552 vizitor, ndërsa në vitin 2022 3467 vizitor. Shifrat flasin për një rritje prej 1085 vizitorësh më shumë. Një atmosferë të jashtëzakonshme shkëmbimi e njohje e kanë krijuar për gjatë muajve prill-nëntor, javët e kulturave ndërkombëtare. Në edicionin e dytë, Shqipëria mikpriti 18 shtete dhe organizata ndërkombëtare me kultura, traditat dhe eksperiencat e tyre. 512 artistë huaj në 288 aktivitete, gjatëruan jetën artistike e kulturore, jo vetëm në kryeqytet, por edhe në Shkodër, Korçë, Vlorë e të tjerë.